Hello friends, welcome back and happy Saturday. Today it's May 16. We started another video and another vlog. Ue, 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 ja ku jemi këtu dhe ja ku fillojmë another video today me të 16-in, nata e Alvonit, edhe po një herë ditën deri me para se të vjen mbrëmja e kemi akoma Angelin e 4, kështu që po përfundon Angeli 4 dhe me mbrëmje fillon Alvon Eve, edhe kështu që sot është Alvon Eve, edhe jashtë është shumë raining, është vranët, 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 nëse i mbyllim këtu dritat, veç me po sa vranët të do t'ju tregoj një herë për jashtë, kështu të pastaj ndoshta do dalim për festojmë. Pakës, tomorrow do të shkojmë edhe në kryeqytet. Wow, shiko se sa të rrinë. Shkak se jashtë është vranët. Të shohim si do t'ja bëjmë. Uuu, shiko se sa vranët është për ta dhezur dritën edhe mi ju tregu pastaj outside se si është. Kështu që të shohim, do të tregoj edhe jashtë si është pak spiktujt. Ej, shiko se sa po vjen shi shumë. Wow. Dhe është vranët. Shiko se çfarë terine është. Shumë, shumë, shumë i vranët. Ma, it's raining me 16. No. Shiko se sa vranët. Shiko. Oh my God. Shiko se sa vranët është. Mamma mia. Shumë, shumë keq. Ku ha që Shiko shiu që ra. Shiko, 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 shiko. Mo. Shiko. Se si është rrëzu. Që ka ra shiu i madh. Mo. Mamma mia. Shiko. Rrëzu. Shiko se sa interesant. Mamma mia. Shiko sa bukur gjysa e diellit edhe gjysa e reve. Fantazi. Shi, vanilla, Coca-Cola. S'pas na po kur. Po, Allah shumë nga shtëpia të bëra. Veu. Ai kjo. Të jemi përsëri në një tjetër restoran. Pash, sa bukur. Rainbow. And it's second here. First, shiko sa bukur. Oh my God. In Alvon Eve. Yeah. Ja ku jam tani këtu në mbrëmje pas dite, apo si që thojnë, edhe kom marrë akullore me lule shtrydhe, kështu që po ha, dola heca edhe pak mas dite, po kështu, edhe kisha flajt, kisha knaq. Dhe tani po këqyrim filma, pak ma vonë tani edhe një orë fillon Eurovision final. Për shkaku se të shtune të këqyrim kush po fiton. Të këqyrim edhe për Albania. Apo fiton, apo jo. Kështu që e shohim. Ja ku është mbrëmja tani dhe katër engjullit sapo kam përfunduar dhe lajmërimi ka përfunduar, tani është koha të bëjmë altarin e Alvonit për natën e Alvonit dhe ditën e Alvonit, ditën e dytë të Alvonit, kështu që qëto njëherë po e largoj qëtu poshtë edhe engjullin po e lo qëtu dhe po e vendos këtë këtu qështët bukur, ja ku është Alvoni qështët edhe tani për sonte që është nata Alvonit po e ndezim këtë qirion dhe po i largojmë engjujt. Okej. Ja ku i kemi kështu dhe ja ku është edhe nata e Alvonit edhe po e ndezim. Nuk po shihet bash mirë, por te fytyra këtu. Qështët fantastike edhe tani po lutemi. Kjo është pra altari, kjo është Alvoni edhe kështu që kemi ndez edhe dritat këtu në gjithandej dhe ja ku është kështët. O, po bukur. Kështu. Eurovision Denmark now. Okej, ja ku jam këtu dhe ja ku është ora 1:15 dhe vetëm ka kaluar i 17 dhe unë po du e këshyrëm Eurovisionin, Bulgaria is winner, edhe next year in Bulgaria Eurovision. Kështu që të shohim edhe me kaq pe përfundova, vetëm e përfundoj në dhomën time edhe po e mbylli televizorin. E tomorrow jemi in capital me my birthday, Alvon Day, celebrated in capital city, me një qendër tregtare, kena me ngrën, e kështu të me radhë. Po shkoj edhe kaq. Ikim, vetëm po e mbylli edhe dritën. Kjo pra është edhe tëra, sa i përket edhe kësaj video që kem përgatit për sot. Gjithë ju që pëlqen video mia, bëni like, bëni subscribe për pa të gjitha video mia në kanalin tim Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.